Të nderuar shok dhe shoqe delegat, shoku kryesues, kryetari disa herë dje dhe sot prapë me të njëjtin avaz thotë se e kemi aprovuar rendin e ditës. Në kuadër të lidhjes demokratike, pastaj filluam të diskutojmë dhe disa çështje tjera që na ngarkon te kushtetuta. Ende pa u formuar qeveria përkohshme, ne vetë filluam si lidhje demokratike në Gjermani të organizohemi. Grupi i parë ka pas 54 veta. Pastaj kanë shku grupi i dytë, që në grupin e dytë dihet botnisht që ka qenë edhe komandanti legjendar Adem Jashari. Me veprimtarin politik, shtetror dhe ushtarak, zotri Zymer Lulaj, në rrëfimin ekskluziv për Klan Kosova, këtë të shtun në orën 19:00 në emisionin Fakte me Adnan Merovcin.